Ndjeva keqardhje për veten, Arbana Osmani tregon çfarë dëgjoi sot në supermarket që e trishtoi pafund. Fatkeqësisht jetoj mende në një shoqëri ku gruaja konsiderohet ende si territor me pakicë që mund të bësh ndaj saj ç'të duash. Është e vështirë të shohësh dhe të dëgjosh njerëz që mbështesin dhe justifikojnë vepra të tilla si ajo e dieshme në paskuqan. Ja çfarë shkruan moderatori Arbana Osmani në një status ditën e sotme në Instagram. Sot në mëngjes, teksa paguaj një faturë në një kasë, dëgjova fundin e bisedës mes dy gocave karriere dhe rojës së dyqanit. Roja i veshur me këmishë të bardhë dhe kravat. U duk se i vuri vulën bisedës, ajt se do të ketë arritur atje ku nuk mban më. Miru a ka bërë. E ndjeva kaq keqardhje për veten time, për fëmijët e mi dhe për gjitha gratë dhe vajzat e këtij vendi, por edhe për burra si ky roja që vetëm burra nuk janë. Mentaliteti kalbur maskilist vijon prej brezash në shoqërinë tonë. Akoma gjej mendësi të prapambetura ku thuhet se të lindësh burr është ende privilegj, ndërsa ti jesh grua është taksirat, shkruan Arbana.